ka ardhur nga larg dhe përfitojmë nga rasti që ndodhet në Shqipëri për të folur pak për eksperiencën e saj, për udhëtimet, po veçanërisht duke qenë se është dhe valltare në një grup mjaft të njohur Dardania, që është dhe koreografe gjithashtu e shumë valleve popullore shqiptare të trevave të ndryshme që nga viti 2005 ka filluar të punojë me grupin e parë të valleve shqiptare në New York, I quajtur grupi Rozafati. Në kishën katolike, pra zoja Shkodrës që ndodhet atje, por për të mësuar për unë kohë se realisht është një CV shumë e gjatë, ka kaq shumë gjëra për të thënë, më mirë të thot vetë ajo. Ftoj në një lidhje direkte Angjelina Nika, mirëmëngjes dhe faleminderit që keni ardhur. Faleminderit, mirëmëngjes. Është shumë kënaqësi që ndodheni këtu me ne dhe ju pak a shumë në fokusi ju është për udhëtimet dhe jeton në Amerikë, kështu që për ne është një udhëtim nga Shqipëria në Amerikë. Por ju sa gjeni kohën të udhëtoni përgjithsisht? Na, për shembull ona, koha jam është sa këmartë prej nga New York në Shqipëri. Ka 3 muaj që isha në Shqipëri, u ktheva New York. Erdha nga New York në Shqipëri, do rri, vetëm 5 ditë atje, do kthehem prap e do vi këtu. Do rri prap në Shqipëri, do ike hera e parë që do shkojnë në bodrum. A, të shkosh në bodrum? Istanbul. A, po fantastike. Okej, se dhe udhëtimi joni sot është Istanbul. Pikërisht, që bën sen. Ne sot udhëtojmë në Istanbul. Ne udhëtojmë në Istanbul sot dhe jo vetëm, po megjithatë, moment që erdhe në Shqipëri, ti ka shumë shpesh, sapo na e the. Si të zhduk Shqipëria? Ka pas ndryshime? Shqipëria është bo aq e bukur, so nga herë ma rre mendjen me jetu. Prishet mendja me artë? Prishet mendja. Prishet me, është bërë e bukur. Të duket e bukur, se Shqipëria është bërë, është bukur sa s'ka. Ju e vini rrese. Nga Tropoja, deri në Sarand, është çdo qytet është e ka bërë, është bërë e bukur. E a dim të drejten, keni shumë të drejt, po e bukur është që ju e shihni në verë, se është duhet vini ta shihni edhe në dimër, sepse ndoshta është çështja edhe e popullsisë që ka rënë ose janë dhe një me një faktor, po për bukuri po, është një ndërvendë. Është po bukur, erdha isha edhe ndimër këtu. Isha ndjetur. Meqense vjen dhe kaq shpesh, arrin ta kuptosh po themi ndryshimin? E shon ndryshimin. E shon ndryshimin. Nga ardha në ardhe ka shon ndryshimin. E shon ndryshimin. Na vjen mirë se duke jetu këtu themi inshallah është kaq e bukur. Jo, jo, është bukur. Ju e vini re, ne e them për ditë dhe shumë gjëra ndoshta nuk I vëmë re ndryshime të mëdha dhe gjëra. Por ju kur vini, na I vini më në pa. Pra gjëra që ka ndryshuar. Unë isha në dimër, isha në verë, vinë verë, edhe e shonë ndryshimin, Shqipëria është bojë bukë. Fantastike, dhe ne e jetojmë për ditë, shru që jemi të lumëtur. Është bojë bukë. Ju keni ardhë nga Amerika si ansambl enkas për këtë festival që bëhet pas 8 vite shpaus, pra, dhe ndodheni atje, çfarë, si ishe prania ju e në këtë festival? Në ardhëm këtë festival, morën pjesë, edhe prania ju ka qenë, për këta fëmi ka qenë ëndërr. TMPS. Dhe ajo, po, edhe ajo ëndërr u realizua dhe u ndon shumë të kënaqur. Por Gjirokastra është një kryevi, është një perlë. Ka qenë dhe është, domethënë ta krahasosh, unë kam qenë festival Gjirokastër më përpara, po ta krahasosh Gjirokastrën siç ka qenë dhe siç është, të lutem shumë tash e po. Ja, jam dakord, Gjirokastra është një vend mjaft. Si si Toskani. Darkat ka qenë një krye vepër. Okej. Okay, me nxikon fut fëmit me fjet gjumë në orën. Doshin me të. Do të shikoni rreth qark apo jo? Donin ta ato ta darkat e Gjirokastrës. Lutem shumë tash janë bukura. Për sa I përket më konkretisht ushqimet, gjërat ka qenë një krye vepër. Ja, ushqimet I kemi ne. Patjetër. Por ushqime jemi ushqime, mirë. Rrugicat i janë riparuar gjitha ato shtëpia, ato gjëra jo. Se në mos ku flasim për gjërat tradicionale I kemi nga më të mirat, po më të mirat. Ne do flasim konkretisht një nga gjërat më tradicionale është pikërisht festivali. Festivali. Ju paraqitet këtu, erdhët nga larg pikërisht për këtë gjë. Si a e ndjet përsëri po kaq afër sepse sado vitet keni në Amerikë ju jeni shqiptare. Jeni shqiptare, e njihni traditën tonë dhe të gjitha. A e ndjet një afërsi e të vazhdueshme siç ka qenë më parë me publikun për sa I përket kësaj tradite që ju sollët? Unë si Angjelin e ndjeva vetën sikur kur s'em largu nga këtu. Ashtu, sikur ka qenë e pandryshushme dhe keni qenë gjatë gjithë kohës këtu. Sikur unë s'kam nuk kam ikë nga këtu. Po ju keni vite që keni jetoni në Amerikë pra dhe ka, mes, sa keni? Nga Shqipëria. Po. Sikur jam larguar, domethënë, larguar dhe ardh, larguar. Unë okay. Kam ikë që nga 91-shi. E po keni shkoqa vite pra janë 32. Kurse që jam shkut komplet ka qenë 97-a.
Prap jam bi 20 vjet. Ik art, ik 26 jashtë. Për shembull nesër është 4 korriku dhe dim gjithë çfarë datë rëndësishme është kjo për Amerikën. Festa jonë, festa e Amerikës. Pikërisht, ja, a e festoni dhe ju sepse Albania Roots bën çdo vit në New York një event. A jeni dhe ju prezente në event në festime? Unë jam në këshillin organizativ. Vërtet? Të Albania Roots. Fantastike. Pra jeni vendimarrëse në organizimin e festës, e celebrimit. Kështu që është e dukshme prezantimi juaj patjetër do të jetë aty, sepse je nga njerëzit që ka bërë dhe organizimin e gjës. Më bëri përshtypje shumë që sapo tha Matia katër korrikun, ju thotë është festa jonë. Mhm. Pra përpos Shqipërisë që nuk diskutohet që ju e doni, ju e quani edhe Amerikën pjesë tuaj dhe sigurisht. Tani jam. Janë 20 e ca vite dhe nuk mund të jetë ndryshe. A mund të quhet edhe ndaj një vendi që nuk është vendlindja jote, po nuk ka problem. A dhe dashuri e vërtet? Po. Si kur ti të vish të shpia ime, unë kom dy flamoj. Kom flamorin shqiptar dhe flamorin amerikan. Pra e ndjenja dhe dashuri për Shqipërinë dhe për Amerikën, për New Yorkun konkretisht. Sa di që e mbetu, e mbetu, se nesër me pas luft në atë qytet, u do shkojnë luft për atë qytet. Për okay. Pos detyrës ligjore, është dhe ndjesie juaja kjo kundrejt këtij shteti. Po për shembull tani që jeni në Shqipëri, ajo merr malli për Amerikën. Patjetër. Pra është familja atje. Familja është. Por si e shihni? E shihni ndoshta si një vend që është ai vend që ju zhvillon për biznesin, për investimet, për çdo gjë? Amerika të jep të tëna drejtat e punës, jetës, je i lirë, je e ke jetën çado me bati atje e ke je i lirë. Mhm. Mund të bësh çfarë do ti. Dhe secili komunitet mund të zhvillojë edhe dëshirat të komunitetit të tij, për shembull atje i keni mundësit për të zhvilluar vallet tona, meqense ju merreni konkretisht me vallet. Po si nuk vallet... është si nuk është i lira i shtet kur na me datën 9 qershor. I kena në 5 avenu, ne kena pas 10,000 shqiptar. Kena bloku komplet një rrugë me flamoj tona. Koj, është kush e zi, atër si, mund, si nuk është a i shtet i lirë. Si nuk na jep një liri, freedom. Do t'ju shikoja në fakt edhe si përfaqësuese e traditës shqiptare. A mbështetet kjo nga biznesmen dhe nga shqiptarë që janë dhe jashtë rrojeve? O qëfë dhe Amerikanë, mbështetet në traditët tona? Po. Janë të bukra. Unë për shembull kom 5 shkolla atje. Kom në Staten Island, kom në Queens dhe të hapi tashi, kom në Greenwich, kam kishën katolike, edhe ku do shkoj, ne në mbështesin. A do me bëndi që ka për vendin tënë? Yes. A të kjetë mbështin. Fantastik. Na vjen mirë të dëgjoj. Jam kurios e thatë pak më parë për ta, ndoshta ndryshon dhe biseda, po është dhe interesante, si vë thatë që jam shumë e lumtur se do vizitoj dhe Stambolin tashme. Pra keni bërë planet për verën, sepse na përqen flasin për udhëtimet e bukura. E zgjodhët për interesin që kishit për historisë, pse kjo zgjedhje? Se ne na bën të lumtur, se jo të shkojmë në direkt, se ne anti po shkojmë. Po, unë gati Great Europe në kushtetit, kam shku me koncerte. Po, okej. Okay. Në çdo vend të Evropës. Po, e përfiton... Stambolin nuk e kom pa në jarë. Edhe kom pas disa oferta që këjtë asho, Bodrum. Ajde në Bodrum, ajde si këjë Bodrum, në thomë gëzimit. E gëzimit më ka thonë, pse ma e ta shojnë Bodrumin, ta shë, këtë rada këna venosë më shkua. Fantastike. Edhe dhe shkojmë tri. Dhe me ndoj dhe jetë një experience që vërtet doja vlej. Pa tjetër. Të në Amerikën e kena explore, like, pa, great. Amerikën, përveç të explore, kena për dhe një biznes në shdo qytetë, kështu që e keni parë në mënyrën më të mirë. Kështu që Stambolin e kom pas shumë dëshirë me shku me e fa. Edhe dëshkojt asho, do të explore edhe Stambolin, krejt. Të mpelqe tura, mpelqe. Edhe ushqimin e kanë njashëm e ne. Po, vërtet, po kemi shumë. Une atë besoj që ka 26 vjetë në Amerikë, edhe une, kur nuk e kom dru kafe. E kom pi kafen. Tonë, që e kena të njashme. Pa, e kena të njashme. Pa, vërësirë se na i thëmë kafe turke, unë i thëmë kafe shqiptare. Po, e jona, është ne në Shqipëri e bëjmë që shqiptare. Në fakt, Angjelina, një koreografe sukseshme me biznese në Amerikë, tash më s'po them në New York, por thonë që të njohësh profesorin vërtet duhet të takosh në nxënësin. Duhet të takosh studentin ose studenten e saj dhe... Mendoj që ne do kemi edhe një studentën tënde që do na flas pak dhe mendoj që do të njohim gjithashtu dhe punën dhe gjithë investimin më mirë, se ndoshta modestia juaj nuk e thot për gjithë investimin që ke bërë, por mendoj që vajza që do na vi prapë në studio dhe mendoj dhe i thot të gjitha arritjet dhe suksesit që keni bërë. Dhe me kaq un po ju them faleminderit që ishit të mëngjes me ne.
Ish kënaqësi, shpresoj të shihemi sërish, ndoshta në Istanbul, ndoshta në Amerikë, por pse jo dhe në avionin ton sërish. Dhe ju urojmë gjithë të mirat. Faleminderit shumë edhe me qenë se keni këtë avionin shumë bukur, ju pres New York. Do vi, shikoj ne mbajmë shënim këto, ne vimë vërtet. Lutem. Me shumë kënaqësi. Ne jemi me Kriç. Faleminderit. Ju vazhdoni qëndroni në Radio Travel dhe Premium Channel, do shkëputemi për muzikë për të rikthyer shumë shpejt për mysafir të tjerë.